ويقول الله عز وجل والفجر وليال عشر Allahun e falënderojmë, falënderim që i takon madhnisë Allahut dhe vazhdimisht e falënderojmë Allahun për mirësitë e shumta që na ka dhuru në Islam, na ka udhëzu, na ka ba të mundur që në këtë ditë të veçantë të falënderojmë më shumë Allahun në këtë ditë xhumaje ku pranohen lutje dhe lusim Allahun për falje dhe mëshirë. Allahu na faltë dhe na mëshiroftë. Pastaj gjuha dhe zemra Ma e mirë dhe ma e pastër është ajo gjuhë dhe zemër e cila rikujton njeriun më të dashur të Zotit që i ndriçoi Allahu zemrat, duke i çu salate dhe selame pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem, familjes tij, shokëve dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Xhemati i pranishëm në këtë ditë xhumaje, Dy ajetet e para të Suretul Fexhr thotë i Madhi Allah, Wal Fexhr, pasha sabahun, wa lejalin ashr, edhe pasha dhjetshin. Allahu kur betohet në diçka tregon për vlerën e saj, dhe ne kemi mbajtur shumë ligjërata dhe keni ndëgjuar prej shumë hoxhallarëve se bereqeti në sabah, njeriu duhet kur të zgjohet herët me marr abdes, me fal sabahin, me lexu Kur'an, me bo dhikrin dhe me vazhdu jetën. Por në këtë ajet wa lejalin ashr dhe 10 netët këtu e ka për qëllim 10 ditët sipas komentatorëve, është një sezon 10 ditët e veçanta dhe të dashura te Zoti që Allahu po betohet, po të tregon ty dhe mu mu kujdes pak. Është një stacion me Zotin që duhesh të ndalesh pak me një vëmendje më të veçantë me ia dediku madhnisë Allahut. Shumica e xhematit tonë, elhamdulillah, Ramazanin e kanë sezon dhe mejdani i muslimanëve të mirë që agjërojnë e bëjnë ibadet, elhamdulillah. Ama në dhjetëshin e Ramazanit, dhetë natët krejt veçohen ma shumë dhe xhamiat janë stërmbushura. Mone men, nëse dhjetëshi më i mirë i Ramazanit është dhetë natët e Ramazanit, Allahu po betohet dhe ditët më të mira janë dhetë ditët e Dhulhixhes të cilën ne jemi tash. E hoxhë çka duhet me ba, kjo është një stacion që duhesh të nalesh, ta mushish veten me energji, me ibadet, duke e madhëruar Allahun subhanahu wa taala. Pse? Se Allahu është betu në këto ditë për me tregu ty se ka vlerë, nëse ti ja kthen shpinën, je tu mohu, je tu nënçmu një mirësi të Allahut, një stacion të Allahut që po Allahu po thotë hec te une. Këtë stacion madhrom mu ma shumë, falëndrom ma shumë, ban tekbir ma shumë, ban tehlil ma shumë, ban subhanallah ma shumë, dhikr dhe ashtu me radhë. Thotë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin al-amalu salih fihinna ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashra. Nuk ka ditë që veprat e mira të jenë më të dashura te Allahu se në këto 10 ditë e Dhul Hixhes. Nuk ka. Prandaj veprat në sa herë te Allahu pranohen, por veprat në këto ditë janë më të preferuara dhe më të dashura te Zoti se sa në ditët e tjera. Kjo është mesazhi i parë i hadithit që du ta ndaj me ju. Me ngrit vetëdijen, jemi në stacionin e ibadeteve të një tajmingu, të një kohe që Allahu po betohet ve lejalin ashr, edhe po thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se vepra më e dashur është vepra të cilën e ban në 10 ditët e Dhulhixhit. Pastaj do të tregoj cilat vepra. Ndërsa në vazhdimin e hadithit, efdalul ejami dynja, ditët më të vlefshme, vepra më e dashura në 10 ditët e Dhulhixhes. Ama Efdalul ejjam, ditët më të vlefshme janë Asher Dhul Hixhe në hadithin që tregon pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Edhe veprat, edhe ditët më të dashura te Allahu, Allahu po insiston o vëllezër që ne të madhërojmë më shumë Allahun sidomos në këto 10 ditë. Musa alejhi selam iu drejtu Zotit një ditë tha Ja Rab, allimni duaen eduuke bihi, o Zot, mësom të të lus ty diçka të veçantë. Tha o Musë, tha, thuj la ilaha illallah. Që? Tha thuj la ilaha illallah. Ka mundësi me hi n'xhennet dikush që nuk thot la ilaha illallah. Po sa njeri jeton, është i krijum, e i ka krejt mirësit kurrë s'ka thonë la ilaha illallah. Ama nuk mund mu kanë i njëjti ai çka e thot shumë la ilaha illallah, ja ejjuhelledhine amenu dhkurullahe dhikren kethira. O ju që keni besuar Allahin, përmendne Allahin shumë, shumë. E prandaj, I tha, o Zot, Musa alejhi selam, po këtë fjalë e thojnë krejt, tha, sukur ta vnojsh në peshojë, këtë fjalë, la ilahe illallah, Musait alejhi selam i ka thonë Allahu, do të peshonte ma shumë se 7 herë toka, qielli dhe gjithësia. O vëllezër, la ilahe illallah duhet me thonë çdo herë, ama në këto ditë shtone ma shumë, se na ka mësu pejgamberi alejhi selam me thonë ma shumë, në këto ditë me thonë, m'i bo tre lloje të ibadetit. Cilat janë ato? Me bo tehlil, me bo tehlil do të thotë m'i thonë Allahut la ilaha illallah Muhammeden Rasulullah. Sa ma shumë me thonë la ilaha illallah. Një. E dyta me ba tahmid, me falendru Allahun që na ka ba musliman, që na ka dhënë shnet, na ka dhënë din, na ka dhënë Kur'an, na ka dhënë mirësi shumë të panumërta. Me falendru Allahun, gjuha ma e mirë, ajo gjuhë që i thot la ilaha illallah. Gjuha ma e mirë, ajo gjuhë që i thot Allahut elhamdulillah dhe e treta. Gjuha ma e mirë është ajo e cila i thot Allahut Allahu Akbar. Nuk ka sen që të çon n'xhennet se fjala la ilaha illallah. Se fjala Elhamdulillah dhe se fjala Allahu Ekber. Prandaj bota sot në këto ditë e madhron Allahun ma shumë, ata që janë vigjilent dhe kanë pikësynimin e faljes Allahut në stacionin e Dhulhixhës që Allahu po betohet, atëherë ta madhrojmë Allahun me këtë lloj të ibadetit. Pse? Se sot janë grumbullimi i të mirave të Zotit. Ne sot i përcjellim këtu kemi haxhi në safet tona, që mas një orë e gjysë i veshin ihramat dhe shkojnë m'i thonë Allahut lebejk, Allahume lebejk, në dhetë ditët e Dhulhixhës, janë ditët e haxhit, është dita e tavafit, është dita e Arafatit, është dita e kurbanit, hoxhë po këto shkojnë, po na çka me ba? Po edhe ti therr kurban, po edhe ti lexon Kur'an, po edhe ti jep sadaka. Shumica e hoxhallarëve jepni zeqatin dhjetin e Dhulhixhes. Po ju tham vetit dhe juve, zeqatin përveç në dhjetin e Dhulhixhes, zeqatin një pjesë ndane në përveç në dhjetëshin e funit të Ramazanit, zeqatin dhe sadakanë shtone në dhjetëshin e Dhulhixhes, se vepra më e pranume është në ditët e Dhulhixhes. Prandaj shtone sadakanë, lexone Kur'anin, bane dhikrin ma shumë, vizitoni të smut, bani vepra të mira, se krejt veprat e mira, ky koktel i këtynve veprave janë më të pranum te Zoti dhe Allahu i don. Me një fjalë të shkurt, stacioni i mirë me Zotin është në këto ditë dhe përfundimi i mesazhit është. Bani revolucion me zemrën e juv. S'ka sen që e ban revolucion në zemër, mendimi i mirë për Allahun që me përmend Allahun shumë. Allahu na baftë nga ata që e përmenim Allahun. Pastaj m'i thonë Allahut la ilaha illallah sa ma shumë. Pastaj m'i thonë Allahut elhamdulillah Allahut sa ma shumë, Allahu na shton të mirat. Pastaj m'i thonë Allahut Allahu Akbar më i madhi, kit gajle ti që po më dëgjon që i ki, s'mund me kanë gajla jote më i madh se Allahu, se Allahu është shlysi i gajleve. Dikush ka gajle telashe t'varfërisë, dikush smundjes, dikush telasheve, dikush ngatërresave, pasha Allahun, shtone istigfarin, shtone tahmidin, shtone tekbirin, shtone tehlilin, Allahu ka m'jav largu brengat. Allahu është ai i cili t'i largon telashet prej zemrës. Ti që ke ardhë qëtu, ti e beson Zotin. Ti që ke ardhë qëtu, ki besim tek Allahu. Prandaj shtoje këtë besim në këtë ditë dhe ditë të Dhulhixhes, ma shumë në këtë stacion, pastroje shpirtin, pastroje zemrën, pastroje gjuhën, pastroje raportin, ban revolucion me zemrën tënde. Nuk mundesh me ndryshu veten pa e ndryshu zemrën. Allahu na ndryshoftë zemrat tona me lidhjen e Kur'anit edhe Sunetit. Ja Rabbel Alemin. Allahu i udhëzoftë rininë tonë në rrugën e hajrit. Allahu i pastroftë zemrat tona nga kibri, nga hasedi dhe nga çdo e keqe. Allahu i pastroftë gjuhat tona dhe bafshin që ata gjuhë të flasin vetëm mirë, mendja jonë që veç mirë të mendon. E lusim Allahun që haxhilerët tonë, Allahu t'jau lehtëson rrugën edhe t'i kryjnë adhurimet ashtu siç meriton madhëria e Allahut, edhe të vijnë sikur fëmijët e posalindur, Allahu ja pranoftë haxhin haxhilerëve tonë. E lusim Allahun që ata që nuk kanë pas mundësi, Allahu t'jau mundëson vitin e ardhshëm të shkojnë. Ekulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum li sa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.